Selamu alaikum vëllezër dhe motra. Lutëm që të jeni shëndosh e mirë dhe lutëm që i madhi Allah Xhaleshanu të apranoj çdo lutje dhe çdo ibadet që e keni bërë sot dhe ditëve të kaluara. Të dashurit e mi, ky Islam brillant jep mesazhe të forta, të thokta, të qarta dhe dobipruese. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam po e jep mesazhin e të qenurit besimtari kompletum. Dhe po thot, nuk e ka arrit askush prej juve imanin, besimin e plot, për deri sa nuk ja dëshiron tjetrit atë që ja dëshiron vetvetës. Vetvetës të ja dëshiron shëndetin, dëshiroj edhe tjetrit. Vetvetës ja dëshiron postin, dëshiroj edhe tjetrit. Vetvetës ja dëshiron pasurin, dëshiroj edhe tjetrit. Vetvetës ja dëshiron lumturin, harmonin, qetësin, respektin, dëshiroj edhe tjetrit. Ky është Islami ynë që neve jemi krenar, që jemi besimtar të Allahut Xhaleshanu. Pastaj vazhdojke duke dhënë mesazhin tjetër dhe thojke, prej mirësisë së Islamit është se besimtarit nuk i hynë në rrugë puna e tjetrit. Nuk i intereson se çka bëjnë tjertë, mirë po e shiqen vetveten e vet dhe realizon programin e vet, që ai program është konform rregullave hynore dhe rregullave jetësore që po jetojmë neve në këtë vend. Pastaj vazhdoi këtu duke thënë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, kush e don Allahun? Kush e don Allahun? Kush e beson Allahun dhe e beson ditën kur do dalim para tina, ose le të fol mirë ose le ta mbyll gojën. Edhe në këtë ditë Ramazanit, ose jep mesazhe të qarta, ose fol bukur, ose këshilla, ose më mirë hesht, sepse heshtja shumë është e lavdruar tek i Madhi Allah Xhaleshanu. Dhe krejt në fund, erë një person profetit Muhammed dhe i tha, këshilla mu diçja Rasulullah. Këshilla më se kam nevojë. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam tha, po, la të gdob, mas unë evrikos, mas unë nërvozo, mas unë ze, mas u bën njeri temperament, po meri shtrit gjërat dhe analizoj me urtësi, beson që do të dalësh triumfus. E Allahum Xhaleshanu hu, na përdor gjithmonë për hajër, në të mirën e vendit, në të mirën e familjes, në të mirën e fejes dhe në të mirën e atë dhejut. Wassalamu alaikum.